Fundit krejt e fundit fare. Qëka do ndodhë me qeverisin kurti, gjatë viti 2022? Po, unë them që në Balkan do të ketë tronditje këtë vit, do të ketë... Êshtë qka ku Open opën Balkan, apo dhe të shka tjetë? Shiko, ka dy skenar për mendimin tim. Skenari pare është ku i opën Balkan ty në, ty në BE, them që këtë vit do liberalizohen vizat me Kosovën, Kosovarë do dhe në qeshor, Kosova do marë, kësh një lajmë i mirë, që njerëzit do lëvizin lirëshëm, do marë liberalizim. A do të mund të lëvizim lirëshëm, fakt me liberalizimin e vizave me gjitha këto masa që i kemi? Po ato do të t'jem, pasaj, si qamë për të gjithë tjerë, duhet kesh librez vaksinimi, kuptam, ato do t'i kesh. A do të t'marim vaksin për në këmbim të një lëvizja më të t'lirë? Unë them që jo, nuk duhet e thashim për para, që njerë ju, qarë do lojalit këtë, unë kam njerës në emigracion, qarë do lojalit i gjej, unë nuk i shkoj. Po, okej, okay, liberalizim të vizave në muajin qërshor. Tjetër. Po, uh, mendoj që uh, ose Balkani janë këto dy skenarë, në një një gjithi si open Balkan, uh, në qofë se uh, Serbia ka frikë të bëjt uh, destabilizim, e nëzitur nga Rusia, Vucicik ka frikë dhe braktis politikat rusë, dhe uh, zjetë politikat evropiane dhe hynë në bashkimin evropian, ose ushtarak të Amerikanë e kanë kërcënuar Vucicin dhe i kanë thënë që një qofë se tenton të në tonë të bëshë në destabilizim, atëherë do t'i veshim gjitha gratë me zezë, i ka bërë një kërcënim gogja të ashme, një ka general e lartë të NATO së shtetëve të bashkuarë, ajo që ju ndodhin viti në thenënt, i ka thënë, ka qënë një i qëfare, krasime atë që mund të ndodhë në qopë se më dërmeni në një për destabilizim në Balkanit. Me gjitha dhe, Putinit do këmëngullë që Balkanit destabilizohet, Në qofë se ndodhë të skenar që Vucici përpishet të destabilizojë Balkanin, atere dhe Serbët e Bosnjës përpishen të ndajen, atere do të ketë efekt domino, shtetet bashkuara do ndërynë në Malë të zi për të ndarë Malë në zi, do ndërynë në Macedoni për të ndarë iliridën nga Slavë Macedonasit, ose Bulgaro-Macedonasit, të cilët mund të bashkohen me Bulgarin dhe pjesa këte mund të bashkohet me Kosovën. Sanxaku do të shkëputet nga Sërbia, mund të këtë dhe ndryshime, ndryshimet që këta elita botërore i kanë kërkuar në lidhjen me ato shkëmbimin e teritorëve me Kosovës dhe Sërbis, që vetë këta i duan ato në rrasë e ndajet Balkani pra në rrasë të këti skenarit dyt, atëre do të ketë këto tre komunët a sajnë këto Leposavishi këto lartë, do të shkojnë me Sërbinë dhe këto do të bëjnë me feta kompli, do me thënë me, me një, një zgjidhet të detyruar, ose de facto, si i themine, dhe shqiptarët do të marin këto luginë në preshevës, me të vejgjën, ndoshtë ajo Bujanovësin si qytet, mund t'jenë në diskutim që janë disa skenarë pasaj për qytetin e Mitrovicës dherjore, nga dhe dhe për disa teritore atyre të rotu Mitrovicës, pasaj aty janë disa skenarë për silat unë nuk mund të them, ju i dini më mirë të unë Kosovë ato skenarët që kanë qarkulluar në lidhje me këto detajet.